Do të flasim pas pak se çfarë pritshmërisht në fakt keni ju personalisht nga ky proces. Pastor, seanca e parë juaja është zhvilluar pak ditë më parë në kushte ndoshta edhe më të pazakonta se sa seanca që është zhvilluar sot ndaj Marselës me mungesë të një avokati dhe kështu me radhë. Çfarë ndodhi përgjatës së seancës? Në fakt mund të themi që seanca u zhvillua, por unë refuzova që ta çoj më tej seancën pasi dhe me mbështetjen juridike të zyrës që ne kemi në Vjenë që asiston zyrën këtu në Tiranë ligjore, unë isha këshilluar që vetëm të shkoja të merja prej pjesë në këtë seancë, duke natyrisht duke treguar ndërim të lartë për institucionet e shtetit, për Republikën parlamentare, për kushtetutën e vendit tonë. Natyrisht më duhet që të evidentoje përpara komisionerit shkeljet ligjore dhe shkeljet që janë jo vetëm ligj, por edhe në rregulloren e brendshme të institucionit komisionerit kundër diskriminimit, në raport me këtë seancë që u iniciua prej tyre. Pra, ne na ishte shkruar në ftesën për të marrë pjesë te kjo seancë dëgjimore që për hirs vërtetës e kemi kërkuar ne, e kam kërkuar unë një seancë dëgjimore publike. Në anglisht është public hearing, pra një dëgjes publike, ku nuk kuptohet prania e medias, prania mbase një pjesë të familjes time, që do donte të ishte aty e pranishme, prania e një pjesë të individëve të komunitetit besimit, e natyrisht edhe pala tjera që ishte lirë të merrte që të merrte pjesë. Por çdo seancë dëgjimore në një seancë e cila nuk kupton zhvillimin e një procesi hetimor, nuk diskutohet mungesa e asistimit ligjor të avokatit. Në dokumentin që neve na ka ardhur, pra që mua më erdhi, shprehej në mënyrë të qartë që neve mund të përfaqësoheshim vetëm nga një person, që në këtë rast do të isha unë ose avokati im. Pra, që këtu neve shikojmë që ka një shkelje të madhe në raport me hapësirat ligjore që i mundësojnë çdo individi, çdo qenie njerëzore që të përfaqësohet së bashku me një avokat në një seancë dëgjimore publike. Natyrisht kjo ishte nën pretekstin e masave parandaluese ndaj Covidit. Gjë që ne dim që grumbullimet nuk janë të ndaluara në hapësirat publike mbas edhe në institucion. Kjo që kishte ndodhur edhe sot në seancën ndaj Marselës, për shembull, meqense ndiqen një ditë standarde, është një ditë periudhë, 10 ndërpresë. Po, unë pra unë hyra atje në